Jo më titra fyese në Instagram, ju kap inteligjenca artificiale. Instagram do t'i dërgoj njoftime paralajmëruese për dorëzuesve të tij kur shënimet e tyre në një fotografi ose video mund të konsiderohen fyese. Aplikacioni për shpërndarjen e fotografive dhe të videove që është në pronësi të Facebook është duke shfrytzuar një sistem të inteligjencës artificiale për të zbuluar titrat fyese. Qëllimi sipas Instagramit është t'ju jepet për dorëzuesve mundësia që të tjerë shikonin ato çfarë kanë shkruar. Masa e re do të nisë nga zbatimi me njëherë në disa vende. Ajo synon të japë një ndihmë në luftën kundër ngacmimeve në internet, të cilat janë kthyer në problem madhor për platformat si Instagram, YouTube dhe Facebook. Nëse një përdorues ka titra fyese në Instagram, ai do të marrë një njoftim të shpejtë që do ta informojë se titrat e tij janë të ngjashme me të tjera që janë raportuar si ngacmime dhe do t'i kërkohet të ndryshojë përpara se të publikojë postimin. Muaj më parë Instagram ndërmori dhe një masë të ngjashme që i njofton përdorusit kur komentet e tyre në postimet e njerëzve të tjerë Instagram mund të konsiderohen fyese.